dhe e drejta ligjore. Studio e hapur për çështje ende pas zgjidhje. Këshillim nga eksperti ligjor. Unë dhe e drejta ligjore nga Blerina Hamzollari. Ju përshëndes dëgjues të Radio Tiranës, u takuam sërish së bashku, ora 18:15 minuta në këto momente dhe ne ja jemi drejt për drejt këtu në Radio Tirana. Duam t'ju ndihmojmë, t'ju vim në ndihmë për ato të drejta dhe detyrime që keni ndaj vetes tuaj dhe ndaj shtetit. Mos nguroni telefononin në 04-222-4705 se ne këtu flasim për çështje penale, civile dhe administrative. Për gjithçka tjetër për te i kësaj, ju mund të merrni këshillën e ekspertit në studio, sepse ne jemi me më të mirët gjithmonë. Ne sot jemi me ekspertin ligjor zotin Fatmir Laçej. Njëkohësisht, mban shumë tituj të tjerë, mos të them për sa i përket dhomës së notarisë, ndërkombëtare, kombëtare e gjithashtu tituj të avokatisë, ndërmjetësimit e të tjerë. Pra, formimi i tij në fushën e së drejtës është shumë i gjerë. Ktu dua të dal, pra që do të thotë, nëse ju bëni një pyetje në çdo pikpamje, ai është i mirë informuar për sa i përket legjislacionit shqiptar dhe për sa i përket mesazhit që do të sjellë tek ju. Pra, gjithçka që sjell tek ju si një këshilltar i dhomës së notarisë, ai e sjell gjithashtu dhe nga pikpamja dhe zgjerimi që ka bërë ai në formimin e tij për të ardhur në ndihmë për ju. Dhe ne prandaj kemi zgjedhur të bashkëpunojmë sepse unë do ta quaja më i miri ndër më të mirët në këtë program. Mos të humbim kohë, sot do të flasim pak për ligjin e ASHK-s, ASHK-n gjithashtu dhe mënyra se si praktikojnë noterët në të përditshmen e tyre sipas rregullit të ri që ka nxjerr kryeministri Edi Rama dhe a vazhdon ky bashkëpunim nëpërmjet zyrave të ASHK-s dhe a ka vonesa dhe apo ndjen ndryshimin. Pra, për shumë pika të ndryshme për sa i përket marrëdhënies ASHK-noteri ne jemi këtu. Por, kam edhe diçka tjetër. Ditën e djeshme ne njoftuam se kishim dy raste të cilat do t'i trajtonim për sot. Do lidheshim me zyrën e ndihmës juridike Falas në Elbasan, e cila ka një rast nga Radio Tirana. Ai ishte telefonues ditën e djeshme ku pretendonte se ende Agjencia Shtetërore e Kadastrës nuk i ka kthyer përgjigje në lidhje me problematikën e tij me një pronë të cilën pretendon se i është zaptuar gjithashtu dhe ja ka ndotur. Ka patur disa letërkëmbime midis personazhit ton dhe Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, por se ku ka ngecur puna dhe ku është i gjithë problemi që qytetari nuk po e merr zgjidhjen, edhe pse telefonoi në këtë program, edhe pse ne e drejtuam te zyrat e ndihmës juridike, ne e duam të na sjellin informacionin e sakt drejt për drejt zonja Marinela, e cila është në këto momente, Marinela Mema, nga zyra e ndihmës juridike Elbasan, është në këto momente në këtë lidhje të drejt për drejt në këtë program. Dhe e mirëpresim. Përshëndetje, zonja Mema. Përshëndetje. Mirë se erdhe, është kënaqësi dhe doja pa humbur kohë të na sillësh informacion për rastin e djeshëm, të lutem mos e bëj publik emrin, sepse ne e ruajm anonimatin kur personat nuk e publikojnë vet atë, kështu që nuk dua ta bësh publik emrin, vetëm inicialet s'ka problem dhe rasti konkret. Tani qytetari na telefonoi, ne kemi bashkë biseduar në lidhje me situatën dhe e kemi dërguar tek ju. Duam të dim se në të shpikër situata ku ka ngelur problemi, ku qëndron problemi që ai nuk po merr zgjidhje dhe nuk i vjen përgjigja nga Agjencia Shtetërore e Kadastrës Elbasan. Atëherë, për sa i përket rastit të zotit A.R. Nga Rajçan, nga qyteti Prenjësit, pas edhe një komunikim sot në të, se të parashik pasyres të ndimës juridike personel pasan, por që nuk i kishte dokumentet edhe përgjigjet e ASHK-s më vete. Nga biseda që patëm e të, a i pretendon të që ASHK-ja i kishte dhe një përgjigje, formalisht ose me shkres nuk di të them se nuk i kishte më vete, ku i kërkonte që ti vërtetonte edhe të bënte një pagesë për shërbimin që kërkonte.
dim tani që agjësia është... Atëherë, se nuk po kuptojmë, tani, ati i duhet një shërbim i tipit që çfarë lloj shërbimi të lutem? Atëherë, zotëria i ka drejtuar një kërkesë për të marrë gjithë praktikën e aktit të marrjes së tokës në pronësi që zotëron. Po. Dhe kjo është një shërbim që agjësia shtetërore e kadastrës e ofron për ofron me pagesë. Do të duhet të paguaj tarifën në bankë, të depozitosh skanoj dokumentet dhe ti dërgoj të bëj përsëri aplikimin në Albania në portal dhe të marr të gjithë praktikën e. Pra, qytetari duhet ta bëj online, të paguaj faturat që janë detyrim i agjencisë shtetërore të kadastrës, këtij institucioni, pa. Për të marrë shërbimin. Da, të më thënë, nga komunikimi që e ka pasur vetë me punojnësit e ASHK-s në Librazhë. Por një përgjigje zyrtare me shkres unë nuk e kam parë. Të tillë. Më komunikua diçka në lidhje me hartën topografike të qytetarit, diçka të tillë kur bashkëbiseduam para hyrjes së këtij programi. Atëherë përgjigja që ju keni parë dhe ka qenë nga zyrat e agjencisë shtetërore të kadastrës për ta pajisur këtë qytetar me certifikat pronësie, cili ishte dokumenti që i mungonte qytetarit? Atëherë dokumenti që mungonte ishin hartat dhe planet që i bashkangjiten certifikatës së pronësisë. Po harta dhe plane bëhen nga një inxhinier ose topograf i licencuar, që mund të merret privatisht, por duhet patjetër të jetë i licencuar, ose ofrohet edhe nga vetë ASHK-ja një inxhinier topograf. Po e kuptoj. Atëherë qytetari pretendon që këto shërbime ti marri falas, pra. Dhe jo të ndjeki rrugën ligjore si që është për të gjithë qytetarët e këti vendit të Republikës së Shqipërisë. Kjo është ajo që po më komunikoni. Po, në djenin time, ai nuk ka bërë në dispozicion dokumenta që kërkohen për të pasur praktikën, dhe nuk ka bërë as pagesën, duhet tarifën që kërkohet nga ASHK-ja për shërbimet që ofron. Ta shkoj për shumicën e shërbimeve që ofron me pagesë, nuk i ka fala. E kuptoj. E kuptoj, është e qartë dhe unë jam shumë e qartë me qytetarin. Në rast se do më telefonoj, unë do t'i kthej një përgjigje. Megjithatë, Oneda mund të na lidhi me qytetarin. Në këto momente, nëse e disponon numrin e telefonit, ja komunikojmë përgjigjen. Megjithatë, ju ja keni komunikuar, por po e lë të hapur më mirë që nëse ai komunikon, Oneda t'i ja përgjigjen drejt për drejt, pra aty në regji, duke i kërkuar që qytetari të paguaj tarifat dhe të bëj hartën topografike si që kërkon legjislacioni, ta bashkangjisi dhe ta çoj pran agjensisë shtetërore të kadastrës. Pra, kjo është situata. Kjo është situata dhe ne nuk kemi çfarë përgjigje t'i japim. Pra, në qoftë se kjo procedurë ka ngecur dhe nuk ka ardhur në një zgjidhje përfundimtare, është për fajin e qytetarit. Qytetari ndoshta nuk e ka mundësinë të ardhurave, ndoshta e ka, ne nuk e dim, por askush nuk mund të paguajë një faturë për qytetarin. Pra, një faturë për të krijuar një hartë topografike për pronën e tij apo për të bërë pagesat pra në agjensit shtetërore të kadastrës që të marri shërbimin. Është e qartë. Të falenderoj dhe ishte shumë kënaqësi bashkë bisedimi dhe informacioni që më solle për qënë transparente me gjithë qytetarët dhe me punën që bën zyra e ndihmës juridike falas pra në Elbasan në lidhje me këtë program. Mirë, ne do të rikthehemi në studio me temën e ditës për të folur në lidhje me situatën agjensi shtetërore të kadastrës dhe vetë zyrat notariale kur presin qytetarët dhe përballen direkt. Nuk e di Oneda, më njofton nëse kemi telefonat në studio në këto momente. Alo, përshëndetje. Nuk kemi telefonat, zhvillojmë bashkëbisedimin në studio dhe mirëpresim telefonatat në 04-222-4705. Përshëndetje të nderuar dëgjues Radio Tiranës. Sot do të trajtojmë një nga problemet që në fakt prekin shumë marrëdhëniet qytetar-noteri, qytetar-zyra kadastrale, pasi këto janë problemet kohës, problemet cilat vetë drejtoria
Agjencia Shtetore e Kadastrës po mundohet që t'i jap një zgjidhje sa më pozitive në drejtim të shërbimit ndaj komunitetit. Siç e dini, u bë kohë që tashmë zyrat notariale operojnë direkt vetëm online. Të gjitha kontaktet me personat përkatës, përgjegjës, pranë zyrave të kadastrës janë ndërprerë plotësisht dhe kjo edhe fal edhe urdhrit dhënë për këtë qëllim si nga Agjencia Shtetërore e Kadastrës, por edhe nga porositë e Kryeministrit Rama, që tashmë çdo gjë do të bëhet online. Kuptohet që çdo fillim ka dhe pengesat e veta, ka dhe shqetësimet e veta. Patjetër. Sepse ne kemi vënë re që ka edhe vonesa, por ajo që ishte e rëndësishme, kontakti qoftë i qytetarëve, qoftë dhe i atyre notarëve, të cilët kishin lidhje me zyrat e kadastrës, është ndërprerë. Pse është ndërprerë? Fal një sistemi të ri që zyra e kadastrës ka bërë, pra Agjencia Shtetërore, Drejtoria Qendrore, që të gjitha aplikimet që bëhen duhet bëhen radhë par online ose nga faqja e Albania e secilit nga llogaria e tij ose nga zyrat notariale. Por tashmë çdo aplikim i bër kalon nëpërmjet një sistemi që e shpëndan në gjithë Shqipërinë. Pra nuk kemi të bëjmë këtu me një drejtori të posaçme, drejtoria rurale 1 apo 2 apo drejtori tjera që kanë ekzistuar në mënyrë që të gjitha përgjigjet e aplikimeve do të vinë nga specialistë të fushës, të cilët do të japin përgjigje, por nuk do të jetë drejtoria përkatëse që do ta trajtojë. Të kuptojmë qartë, nëse dikush bën një aplikim online dhe pret që të lidhet me një punonjës nga drejtoria, për shembull ta zëm drejtoria Tirana Jug apo drejtoria Tirana Veri, nuk e kam më këtë mundësi siç mund ta kishte më parë, që ndoshta edhe në kontakt, qofti në një noteri apo qofti edhe në një qytetari me telefonat apo duke vajtur direkt atje. Tashmë kjo është ndërprerë sepse është e qartë që çdo gjë e cila kompjuterizohet, një përgjigje që të vjen online është shumë e mirë se sa një përgjigje që të vjen duke insistuar, duke shkuar, ndoshta duke ofruar edhe diçka vetëm për shpejtësinë e gjërat të tjera, tashmë nuk ekziston. Dhe kjo është një risi. Është risi për faktin se do të bëhet nga specialistë që nuk komunikojnë me asnjë, komunikojnë vetëm me ligjin, komunikojnë vetëm me sistemin dhe ata përgjigjen e bien në bazë të aplikimit të bërë. Por është e rëndësishme që deri dje ka funksionuar edhe një shërbim i përshpejtuar që quhet, që qytetari paguan 2 fish vlerën e shërbimit në mënyrë që ta marri atë sa më shpejt si shërbim. Kemi një telefonat në studio, e mirëpresim. Alo, ne, çfarë bësh? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Belina. Përshëndetje, po. Përshëndetje, ju është ne të mira. Po. Atëherë, ju jeni rasti nga Elbasani, për të cilin ne komunikuam që keni një pronë të ndotur dhe pretendoni se ja u kanë zaptuar atë. Po. Dhe ne ju drejtuam të zyrat e ndihmës juridike. Po. Na komunikuan dhe ju kanë komunikuar që ju duhet të bëni një hartë topografike, t'ja drejtoni ASHK-s për plotësim dokumentacioni, njëkohësisht të pagoni faturat e aplikimit të ASHK-s. Këto nuk i ka për detyrë zyra e ndihmës juridike Falas. Zyra e ndihmës juridike Falas nëpërmjet këtij programi ju ofron shërbim juridik Falas, që do të thotë nëse ju duhet një avokat, ju përfaqësoj në institucion, nëse ju duhet një shkresë zyrtare t'i drejtohet institucionit apo një kërkesë zyrtare, pra gjithçka bëhen Falas pa pagesë. Por çfarë kërkon Agjencia Shtetërore e Kadastrës, e cila me taksa tona mban punonjësit në institucion me buxhetin e saj, pra me këto që ne paguajmë për hartën topografike, për taksat kur aplikojmë, pra këto i kemi nga vetja jon. Nuk i ka as ky program, as
ndihma, zyra e ndihmës juridike falas. Pra, duhet të ndjekësh rrugën për të marrë shërbimin deri në fund. Në rast se ju nuk e ndiqni rrugën ligjore dhe nuk pagoni këto taksa, unë si Blerina Amzollari, së bashku me ekspertët në studio dhe ekspertët e zyrës ndihmës juridike, e kemi të pamundur të ndihmojmë. Në këtë pikë kemi ngecur, vendimin e merr vetë, nëse do të aplikosh të merrni një topograf të licencuar, të bëni matjen topografike të tokës, t'i dorëzoni pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrit, të pagoni dhe faturat dhe taksat që ata kanë që derdhen parat në bankë dhe ju merrni faturën e dorëzoni gjatë aplikimit, atëherë rrugën e keni të hapur rrugën ligjore për t'ju shërbyer. Në të kundërt e kemi të pamundur dhe unë të falenderoj që zgjodhe këtë program e zgjedh ti se çfarë do të bësh dhe mund të lidhesh përsëri me zonjën Mema pranë zyrës ndihmës juridike Elbasan. Falenderoj. Të përshëndes. Bledi na kalo. Po. Gjithashtu edhe unë të falenderoj, po më dëgjoj. Po. Po më dëgjoj. Po të dëgjoj. Se bashkia ka të mbëllon. Nuk e pun as me bashkin, as me njeri, me as gjë. Ta kanë shpjeguar të zyra ndihmës juridike, po ta shpjegoj dhe unë. Është e qartë situata, po ta shpjegoj. Pago faturat, ndiq procedurat, bëj praktikën e hartës topografike, dorëzoj në ASHK dhe je në regull. Dhe ne jemi në regull dhe ti e ke rrugën e hapur. Kështu që nuk kemi se çfarë të japim informacion më ne dhe zyra ndihmës juridike gjithashtu. Mos u mbasi minutazh, do të shkojmë në një hapësirë muzikore në këto momente, do të na çojë Bled Xheku, të cilin e përshëndesim dhe Onedën, janë në regji, na ndihmojnë dhe janë bashkëpunëtorët më të mirë të këtij programi. Gjithashtu ata mirpresin telefonata dhe i sjellin drejt për drejt në studio. Unë ju lë në këtë hapësirë muzikore dhe rikthehemi në studio me temën e ditës. Do të njohësh të drejtat dhe detyrimet. Do të njohësh të drejtat dhe detyrimet. Së bashku do të gjejmë zgjidhjen e problemeve të tua me ekspertët më të mirë në studio për çështje penale, civile dhe administrative. Unë dhe e drejta ligjore. Nga Blerina Hamzollari. Do të njohësh të drejtat dhe detyrimet. Do të njohësh të drejtat dhe detyrimet. Së bashku do të gjejmë zgjidhjen e problemeve të tua me ekspertët më të mirë në studio për çështje penale, civile dhe administrative. Unë dhe e drejta ligjore. Nga Blerina Hamzollari. Jemi rikthyer në studio dhe jemi me këshilltarin e dhomës notëri, zotin Fatmir Laçej, i cili do të na sjellë një informacion shumë të rëndësishëm në këto momente për marrëdhëniet që ka vetë ASHK-ja me notërin në lidhje me këto ndryshimet që po ndodhin pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës sipas deklaratave të fundit të kryeministrit zotit Edi Rama. Kam edhe një pyetje konkretisht për sa i qëndron edhe temës. Por ka, do ta mirpresim telefonatën dhe pas telefonatës do të hyjmë më njëherë tek tema e ditës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, si mund t'ju ndihmoj? Nikolo, po un kam një problem këtu. Po. Kam aplikuar në Albani. E kam veprën të një private këtu që qëllën të atyun të në qytet kujetaj, apo jo? I ka pagu ato takseve poshe gjire dhe me radhë, për bëjnë bëjnë ditë që ka arë për gjithje. Dite këtu në katastrerin, ka me thonë mund të katastre pagadit dhe zërë përshemë mund t'jitë në Shkodër, Koqa mund t'jitë në Vlorë, Durësi mund t'jitë në Gjarkatër. Të shimë së përdi nga ku e presim të përgjigje nga këtë që të të vijë. Po, e rëndësishme e zotri që përgjigja do të vijë, do të vi nga njerëz kompetent, do të vi nga një sektor i cili punon për në atë fush, do të thot nëse jemi për hartat do të merret një inxhinier. Po, në kuadrin e saj ju kërkohet diçka, në dokumentacion nga agjencia kadastrës apo jo? Po. Mi përshpozit përgjigja se marrë e shpërbën dhe një ditë të qërë. Përgjigja... Më kërë një, ati ku e përri, u bekër kjesa e përshë për një ditë volon. Për një ditë nuk ekziston mundësia, zotëri, sepse edhe në shërbimin e përshpejtuar, që i themi fast track që e përdorim si term, nuk vjen brënda një dite. Kështu që unë nuk besoj.
Në aplikim ty të del e qartë se pas pagesës ke një afat kohor të caktuar dhe ti do të presh atë afat. Ju thash që është një ristrukturimi plot, është një menaxhim i ri i të gjitha aplikimeve që bëhen tashmë qoftë nga qytetarët, qoftë nga zyrat notariale dhe kuptohet si një diçka e re, neve do të jemi në pritje të një gjë pozitive, pasi dhe edhe objektivi është pozitiv si nga Agjencia Shtetore Kadas, ashtu edhe nga vetë notarët. Kuptohet që këto vështirësi do dalin, janë vështirësit e fillimit. Unë jam optimist se tashmë me sistemin e ri që po punohet, do të kemi një përgjigje më të shpejt, do ta kemi qoftë në kohë, por edhe cilësore, në mënyrë që të eliminohen edhe ato aktet e famshme të verifikimit që për një rast dërgoheshin 2-3 akte verifikimi edhe afati kohori përgjigjes gjaste edhe pa fund. Në të kontekstin mirë, po ajo në semin në qira, jemi pa të tarëve, ajo kërkon qira, ka thonë dokumente i kam betë tera gati, dhe të peguam për këtë të se koptoj, ju kam treguar atë që kam aplikuar, po një më dhe në këtë shikojnë. Shumë shpejt do të rivijet në funksionime dhe shërbimi përshpejtuar. Dhe për gjithë ata që kanë nevoja të shpejta, kanë urgjenca në marrjen e përgjigjes, do të kenë korrenti që është një kërkesë për, domethënë, kërkesa për provë gjëra kështu që kërkesa tuaj jam i sigurt është për rifreskimin e dokumentacionit, kartelave dhe të edhe të hartës, kuptohet. Unë them që duhet duruar pak, shumë shpejt besoj që do t'ju vi përgjigja. Dhe me këtë mashkas që edhe ankesat pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës duhet të funksionojnë, domethënë ai portal ankesash duhet të funksionojnë në mënyrë që nëse ka afate që të kalohen, atëherë duhet të ketë njerëz kompetent që të ndërhyjnë më një herë në mënyrë që përgjigjja të jetë e menjëhershme, qoftë edhe pas vonesës bërë. Është dyshë ku flet me ta, sa i sjaron me ta usua, për ka folën, ka thënë kështu kështu. Zotri, nuk kam më të flasësh se ashtu si që mund t'i orientosh mirë, mund t'i orientosh edhe keqë. Shu që lërja të bëjnë punën e tyre profesionalisht, me përgjegjësi, me ndërgjegje, edhe të kenë zero kontakte me qytetarët. Kjo është e dobishme, e favorshme për gjithë ne. Është e qartë, besoj që këshilla e ekspertit në studio të ketë ndihmuar dhe të ketë cilë në rrugën e dur për të ndjekur edhe ti zgjidhjen e rastit dhe problemit. Megjithatë, kisha një pyetje për të bërë. Për sa i përket marrëdhënies që ju keni me AŠK-n si zyrë notariale, a keni informacione, a ka ardhur ndonjë informacion se do të ketë rritje të tarifave të shërbimeve për qytetarët, apo ende do të qëndrojmë me këto tarifa për cilat kemi aplikuar dhe kemi patur të drejtën e shërbimit nga AŠK-ja? Në fakt, si dhomë notarie, ne kemi pasur kontaktet vazhdueshme me Agjencinë Shtetërore të Kadastrës, si me drejtuesin e mëparshëm, apo edhe me drejtuesen aktuale, zonjën Bici, në mënyrë që të gjitha problematikat që na dalin, ti sheshojmë, të gjejmë rrugë të zgjidhjes, të ketë sa më pak telashe dhe zvarritje për qytetarët dhe shërbimi të jetë korrekt. Jam në dieni që deri tani nuk ka në një informacion për sa i përket tarifave, shtimit tarifave. Pra, ato janë tarifat vendosura, kanë edhe kodin e shërbimit dhe në bazë të atij kodi edhe paguhen edhe paratë. Kuptohet që në këtë mes, duke pas parasysh që qytetari paguan, personi i cili është në atë vendin e tij të punës duhet të jetë më i ndërgjeshëm se ai është paguar për këtë shërbim, edhe shërbimin duhet ta japi profesionalisht dhe ta japi në kohë. Është e qartë.
Megjithatë, ka edhe shumë pikpyetje të tjera që ju ende edhe pse jeni në bashkëbisedim me Agjencinë Shtetërore të Kadastrës dhe në një marrëdhënie institucionale midis notarisë dhe ASHK-s, ende jemi në punë sipër. Ajo pra çka po vjen nga notarët tregon që ASHK-ja ende është në rrugën e përmirësimit, ende në punë sipër për të ofruar shërbim edhe më të mirë dhe më cilësor për qytetarët. Si e shihni në tërësi pjesën e digitalizimit dhe si ka ardhur kjo përballë notarisë në raport me qytetarët dhe ASHK-n? Duke u nisur nga praktika e punës, vjetre një zhvillim. Vjetre një zhvillim i cili duhet mbështetur shumë edhe me njohurit, me kualifikimin e gjithë punojësve atje. Pasi shpeshherë kuptohet që në fakt ASHK-ja nuk është gjë tjetër veç se një magazin. Magazin dokumentacioni që ruan, mirëmban dhe jep përgjigje për të gjitha kërkesat që i bëhen. Por shpeshherë na vëmë re që ka raste që bën edhe rolin e gjyqtarit. Për shembull, nëse un kam një rast tepër konkret, nëse një vendim i shkallës parë, i cili është lënë në fuqi edhe nga gjykata e apelit, nga punojnës të ASHK-s dërgohen akte verifikimi, na dërgoni këtë pjesë apo atë pjesë të dosjes, gjëra cilat janë të pakuptimta. Një vendim gjykate nuk bën gjë tjetër vetë se detyron ASHK-n të bën një regjistrim dhe askush tjetër nuk mund të dali mbi këtë vendim gjykate. Nëse do, atëre duhet të bëj qoftë rekurset me qënë se ka kalu dhe në gjykatë në apelit apo dhe veprimet tjera procedurale, por në asnjë mënyrë mos të pengoj regjistrimin. Pra, ajo që do të thoja është që vetë punojësit e ASHK-s duhet jenë edhe më profesional. Kualifikimi për to duhet të rritet, pasi shpeshherë vëmre që edhe në praktikën e përditshme vëmre që ka përgjigjet jo të sakta nga ana e tyre. Dhe mbani parasysh, nëse më parë kishim të bëni me një shërbim të përshpejtuar dhe një punojnës i kadastrës kthen një përgjigje për një dokumentacion që nuk duhet ta kërkonte, atëherë i bie që nga shërbimi për përshpejtuar ky të kaloj në afatin e vet normal që do t'i shtohen dhe 15 ditë. Ndërkohë që qytetari ka kërkuar një shërbim të përshpejtuar, ka paguar edhe dy fish tarifën e shërbimit dhe e kërkon të shpejt. Nuk mundesh tash të fillosh të kërkosh gjëra tjera dhe ta fusësh në kuadrin e një AV-je që quhet, një akti të verifikimit që do ta shtyë edhe 15 ditë të tjera. Pra, do të kërkoja, qoftë duke i konsideruar edhe si koleg të një pune, të një misionit përbashkët, që përgjegjësia e tyre të rritet më shumë, që kualifikimi i tyre të jetë i vazhdueshëm, në mënyrë që të mos ketë pengesa në përgjigje, të mos ketë përgjigje të vonuara dhe në drejtim të edhe Agjencisë Shtetërore të Kadastrës do të arrija deri atje sa të kërkoja që çdo kush që për arsye subjektive vonon përgjigjet duhet penalizuar. Nëse nuk penalizohet, do të vazhdojmë ta quajmë që ky është afati, po ushty dhe kjo, ushty dhe ajo, edhe qytetari vjen e ri në pritje. Pra, njerëz të përgjegjshëm, njerëz profesional dhe në kohën e dur të japin përgjigjet. Është e qartë, pra ju thoni që edhe vetë ASHK-ja në këtë periudhë reformimi duhet ta ketë një vetë kontroll të brendshëm për të rikontrolluar gjithçka ndodh aty. Pra, të themi nëpërmjet zyrës juridike që ata kanë për të kontrolluar kthim përgjigjet ose diçka që të jenë në rregull me korrespondencën që mbajnë me notarët në lidhje me praktikat që qytetarët zgjedhin të aplikojnë, pra pranë noterve për të marrë edhe këtë shërbim që ASHK-ja e ofron kundrejt pagesës sigurisht. Pa, pra, nuk, ose duhet të jenë të sakt, pra po thoni ju në lidhje me pagesat të cilat vinë si pasoj e përgjigjeve të tyre. Pra, nëse ata bëjnë një aplikim për një pagesë të shpejt, nuk duhet ta zvarrisin ose të kthejnë pagesat qytetarit dhe ta mbajnë praktikën të ngadalt të sipas shërbimit që ofrojnë.
Pra kjo është e qartë, është e qartë, por ne së bashku dalim në një pikë ku bashkohemi me pretendimin e kryeministrit që vetë AŠK-ja e paska patur të nevojshme këtë pjesë reformimi. Pra, sipas noterve dhe praktikave, zyra notariale, praktikës së përditshme dhe aplikimit të qytetarëve, paska qenë ne nevojshme për një, të themi, një shtys më të madhe për një rikualifikim të këti institucioni që shërbimi të vi më i mirë dhe më i shpejt të qytetarët. E nevojshme dhe shumë e domosdoshme. Më dhëmë, po të kujtosh fjalet e kryeministrit për punën e zyrave të kadastrës, është e qartë, nuk mund të shpreh askush më mirë shqetësimin për shërbimin që kanë dhënë këto zyra deri tashi. Unë shpresoj dhe uroj shumë që zyrat e kadastrës tashmë të operojnë me mundësinë e re, me këtë sistem të ri dhe të mos harojnë asnjëherë që në të gjitha rastet kur noteri është ura lidhëse ndërmjet qytetarit dhe zyrës kadastrës, është ai që mban në shpinë të gjithë përgjegjësinë, pasi qytetari gjithçka është dokumentuar dhe protokolluar, kështu që te noteri ka ardhur, te noteri pret dhe përgjigjen. Për gjithë ata që aplikojnë online nëpërmjet zyrave notariale. Kështu që kjo duhet mbajtur parasysh dhe çdo shqetësim e noterve, unë mendoj që edhe në përmjet takimeve që do të bëhen shpesh me agjensinë shtetërore të kadastrës, do të arrim që të bëjmë që edhe përgjigjet të vinë në kohë dhe të vinë me përgjegjësi. Është e qartë, mirë, kisha ditën e djeshme njoftova se do t'u përcilja një informacion dhe për rastin e Durrësit. Ne kemi kontaktuar me drejtorinë e ujësjellës kanalizimeve Durrës, sepse aty po prisnin, përveç bashkëpunimit që ata patën si drejtori me këtë program për ndihmuar qytetarin me inicialet PA, ata na njoftuan se kanë kryer pastrimin e urave të zeza të këtij qytetari, por na dhanë dhe një lajm të mrekullueshëm që deri në momentin që do lidhen tubacionet e reja dhe do zhvillohet një projekt zhvillimi për zonën, për gjitha kanalizimet e ujrave të zeza, këti qytetari do t'ja pastrojnë ujrat e zeza falas her pasere. Në përmjet këti programi, një qytetar ka marrë një shërbim. Qytetari me inicialet PA, ne do të marrim në telefon ditën e nesër me drejtorin, se sot ishte pa mundur për të na i konfirmuar drejt për drejt që ne të jemi transparent në çdo hap të këti programi. Dhe kemi dhe një lajm tjetër, kemi komunikuar dhe me drejtorin përkatëse, po në Durrës, për t'i bërë dhe drenazhimin e ujrave të bardha pram pronës të ti që mos të krijoj për mbytje dhe lagështi në banes. Pra, e ka marrë përsi për drejtoria, do jemi hapas hapi për rastin nga Durrësi për t'ju informuar se çfarë po ndodh më tej. Mirë, për sot jemi drejt fundit, minutat kanë kaluar, rikujtoj dhe njerë numrin e telefonit, kemi 2 minuta në dispozicion, do shta dikush mund të dojt telefonoj të sjeli një ankes ose një problem në këtë program në 04-222-4705, jemi me Oneda në regji dhe Bled Gjegun, të cilët janë bashkëpunëtorët më të mirë të këti programi, na mbështesin dhe na lidhin drejt për drejt bashkëbisedimin me ju kur ju zgjithni telefononi në 04-222-4705. Mos nguroni, kemi shumë pak minuta dhe jemi me këshilltarin e dhomës së noterisë, zotin Fatmir Laçaj, sot. Në 04-222-4705, jo vetëm sot, po dhe ditën e nesërme në 18:15, ne startojmë përsëri drejt për drejt në këtë program. Deri atëherë, ne minutat na kanë mbaruar. Miru dëgjofshim. Unë dhe drejta ligjore. Studio e hapur për çështje ende pasjidhje. Këshillim nga eksperti ligjor. Unë dhe drejta ligjore nga Blerina Hamzollari.